A dini çfarë është 5 shtatori? Po di unë, mbaj me andu se qa e 5 shtatori. 5 shtatori, shërimi së krapajt. Më ti kje fare. Është dita e bamirësisë, sepse në atë ditë ka vdekur Nën Teresa dhe shpallur si dita e bamirësisë. Si mendon ti, janë do pak bamirës shqiptarët? Pjesë, pjesë. Po dhe janë, po në Moskamja. Bamirës shqiptarët janë me? Si janë? Janë. Dhe përgjithësi janë. Bamirës? Nuk të e kanë shqiptarët bamirësinë. As pak bamirës, nuk janë shqiptarët. Ti për shumë ke bërë në njerë bamirësi? Po, kam bërë. Par. Kur ishte rafundit? Po, ishte rafundit. Bamirësi bëjmë. Unë s'ka patu mundësi, pa mund të bëja. Po ju keni bërë bamirësi? Po, kur ka pasë rasta që nga... Kur ka qenë rafundit? Po, që të të më ka para një muaj, ka ardhë në plash, për shumë për një fëmi të sëmur në Vlorë, atje, më që... Po para qëtë në disa persona, që në atëri vajzë, atje. Edhe dhamë qarë mundëm. Qa bamirësi ka mund pensionisë, atje? Qa bamirësi e do bëjo? Nuk ke mundësi apo nuk e dëshirë? Po, s'ka mundësi, pensionisë me 150.000 lekë, që të bëjo. Po na vjedh shteti ta ndjoj mirë Dirama.